Mirëmëngjesi për ty dhe mirëmëngjesi për gjithë shikuesit ton. Sot do mbahet kjo tryez ku do ketë për diskutim pagën në Kosovë. Dina që paga në Kosovë është ajo minimale, është shumë e vogël, deri në moshën 35 vjeç paga minimale është 130 euro, ndërsa mbi moshën 35 vjeç është 170. Tashmë nga qeveria është miratuar edhe projekt ligji për pagën minimale në Kosovë, cila do të jetë 250 euro neto, ku do ketë edhe ngritjes e tjera të sektorëve të ndryshme të pagave, por nga viti 2011 paga minimale ka qenë 130 euro dhe pothuaj se këtë pagë kanë marrë rreth 100.000 punëtorë, që dihet që në Kosovë është një numër shumë i madh. Paga minimale në Kosovë është paga më vogël sa i përket Evropës. Kosova ka pagat më të vogla dhe kjo ka bërë që të ketë edhe ndryshime sa i përket rritjes së pagave. Sot pra do ketë nga ora 17 deri në orën 18:30 do ketë një tryezë ku do të diskutohet për pagat në Kosovë. Aty do jenë tëftuar Drina Zeqiraj, që është zëvendës udhëhec i divizionit për hartimin dhe harmonizimin e legislacionit, po ashtu në gjatë Lumnica, që do tjetë nga bashkimi i sindikatave të pavarura të Kosovës, po ashtu dhe Edison Jakurti, që është hulumtues. Këta të tre do diskutojnë rreth kësaj çështje, cila ka bërë që kohëve të fundit të jetë një ndër kritikat më të mëdha sa i përket vendit tonë, sa i përket ndaj qeverisë. Për këtë arsye edhe kryeministri ka bërë të ditur që do ketë rritjet e pagave, tashmë është miratuar projekt ligje, nga ditët 9 vjem do të ketë edhe data të caktuara ku do filloj të jepet rroga në rritje nga 250 e mëtutje. E dim që rreth 300.000 punëtorë në Kosovë kanë marrë pagat e tilla, ndërsa tashëtutje sigurisht do të jetë ndoshta edhe një plus më i mirë, një gjama pozitive, sepse paga 130 euro, sidomos për moshën e re, që janë deri në moshën 35 vjeç që e marrin këtë pagë, është sigurisht një dëshpërim. Ne shpresojmë që do të merren parasysh këto rekomandime të cilat dalin nga ky diskutim, Florinda. Edhe shpesojmë që të ketë një rritje të pagave në nivel vendi, sepse tashmë e dim që po viteve të fundit është drejtuar jeta, i arritur çmimet e artikujve ushqimor, e artikujve veshmbathjeve, gjithçka, domethënë çka na rrethon, çmimet janë rritur, kështu që po shpresoj që fillimisht të bëhet një zgjidhje për pagën minimale që konsiderohet të jetë e ulët, mandej të shikohet edhe ngritja e pagave në nivel vendi. Dita e mira. Konsiderohet që tashëtutje ora për punë të jetë 1.50 cent, normalisht nuk ka qenë tillë, për atë arsye edhe këto gjitha rrethana që ka ndodhur kohëve të fundit, sidomos muajit të fundit, rritja në çmimet e produkteve ushqimore e kudo tjetër, qoftë në pjesën e gastronomisë, normalisht që ka ndikuar që të jetë edhe një iniciativë e tillë nga kryeministri dhe të rriten pagat, sigurisht që po shpresojnë që mos jetë kjo e fundit, sepse nga viti 2011 ka qenë një periudhë shumë e gjatë deri në vitin 2022 që nuk ka pasur rritje të pagave. Ndërsa tash, normalisht që është një gjë shumë e mirë për gjithë ata që punojnë, është lajm shumë i mirë që do ketë 250 euro që do jetë rroga neto. Shumë lajm i mirë. Kur përmendën 1.5, mandej i kemi dëgju bashkëqytetarët tanë të cilët vinë nga jashtë, e flasim për një orë e cila paguhet mesatarisht 7, 8, 10, 11, 12 e tutje. Kështu që, po besoj që jeta nuk është fair, sepse standardi në Gjermani, ose në Zvicër, ose në Shtetet e Bashkimit Evropian, kuptohet që është një standard tjetër, mirë po, që kosto e jetës po thuaj se është e njëjtë nëse marrim parasysh produktet ushqimore e gjithçka tjetër. Po më duket që koha është e mirë jashtë, a? Kjo... Florinda, edhe pse është herët. Po, edhe pse është herët, unë sot kam marrë guximin me dal pa diçka tjetër, mos me u vesh shumë trash, sepse dina që sot do të jetë një ndër ditët më të nxehta sa i përket kësaj periudhës të pranverës, edhe do të ketë temperatura të larta ku do arrit deri në 28 gradë Celsius, edhe po shoh që ka shumë qarkullim të njerëzve në sheshin e Prishtinës. Te 30 edhe 2 gradë më shumë duket, ë? Mira të prej shtëpisë ato. Ftojmë edhe shikuesit edhe për motin që do ta kemi sot. Nuk ka qarkullim, është herët mëngjes, vetëm aty këtu dikush që ka për ngutë si unë edhe ti me ardhëm punë.
herët. Normal. Mirë. Lula, faleminderit për këto informacione. Në përshëndetje për ty dhe për visarin, që gjithmonë jeni të gatshëm me na informu për aktivitete për ngjarje të cilat zhvillohen në vendin tonë. Miratëherë, mos harojmë të kalojmë tek ngjarjet kulturore, sepse kemi informacione edhe nga kultura për aktivitetet të cilat shënohen në vendin tonë, duke përfshirë informacione se përket ekspozitave të hapura në galeri, në muze, pastaj festivalet të ndryshme, dhe gjithashtu kemi edhe kineman ABC dhe kineman Cineplex, të cilat nuk janë të përfshira në Ciceron, por që vazhdojnë të sjellin filmat më të ri e vazhdojnë të jenë në hap me kinemat botërore. I ndjekim bashkë.